Kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe Im Zot Arjan Dodaj shërbyen sot një drekë festive për njerëzit në nevojë. Velia i vlerësoi çdo punë humanitare dhe bëri thirrje që kushdo të ndihmoj me aq sa ka mundësi. Ju dhën Perëndia shumë fuqi, shumë kurajo, shumë nerva të forta sistemin e shqiptarët, sepse është një punë vërtet e bekuar, edhe na e bën dhe punën tonë si në shërbim civil, ashtu dhe në shërbim besimit, pak më të lehtë kur e dim që e kemi një ushtri të veshur me të kuqe që është atje në terren për ndihmuar çdo nevojë. Për Im Zot Arjan Dodaj, bashkëpunimet të tilla janë ato që i duhen shoqërisë. Këto vepra të dashurisë janë shumë të bukura kur janë të prekshme si sot, edhe kështu që ky bashkëpunim me pushtetin lokal, kështu që dhe me zotin kryetar dhe bashkëpunëtorët e tij, është një gëshëtim i bukur që ka nevojë që të jetë njerësi edhe për kontekstin ton, sepse siç po thotë edhe më parë kryetari, kemi nevojë për atë termostatin shpirtëror, moral, që jep gjestëve tona dhe vlera që skalojnë. Përndryshe janë gjeste që përndryshe vdesin në vetvete. Kështu që sot mendoj që ky termostat po fillon të ndihet më shumë, ëh. Faleminderit edhe ty. Dreka për njerëzit në nevojë vjen pas shumë iniciativave të Bashkisë së Tiranës me qëllim nxitjen e solidaritetit në këtë ditë festive.